E kam edhe të librim, edhe të librim Bretianis, nuk e kam qartë. Çfarë qëndrim mbajti komanda e lartë turke ndaj Janinës dhe ndaj Shkodrës? Po, a ju kishtë adhën urdhër dhe këtyre që të dorëzoshin? Apo jo, apo jo. Me 30 orë, dhe në thënë, na Cetina erdhi konsul i Austro-Hungarisë Hupke, edhe takoi Hasan Rizan. Hasan Rizan i foli gjermanisht, që mos kuptoni në ofisërit e tjerë të shtabit, që fa bisedon dhe. Edhe Hupke i tha që kam një letër nga mbretë Nikola që i kërkon të dorëzosh qytetin, sepse është bërë një marrëveshje dhe Shkodra do dorëzohet, se ata për të lartë kanë dakord që këtë pjesë ta marrin në radhë ballkanik. Tha, e ndërpërë fjarën Hasani, tha, shko të shefi shtabit. Ishte një turk, Kerametini që ota i. Kerametini, bashkë me një tjetër, Nazif, kanë bërë një libër shumë bukur, mbrojtja e Shkodrës, Shkodra Mudafasi. Kanë botuar në vitin 1933, dhe ndi kanë mardhon në dënat. Edhe, hapi zafën në një dhe pa. Edhe, Hasan Rizaj, tha, jo, nuk e dërzohet qytetin, tha. Shkodra nuk dërzohet. Atëre vazhdoj bombardimi, aktivitet luftak nuk kishte, se s'kishe forca malazese. Në janar, do flas tani për vrasjen e Hasan Rizas. Ndërkohë serbët mos hynin nga jugu Shkodrën? Jo. Për një veprim të vogël, ata do të shpjegoj tani Sulmuan Bërdisi të shkurt. Në janar, tani ja bënë rigrupimin e forcave, serbët dhe malazeset. Malezës të forësat të reja, që pësur humbje, edhe serbët të të rrisht njohën të rrenin dhe tjera. Edhe në janar, komandanti trupave serbe, për që në tre divizione, ishte generali Damjan Popović. Damjan Popović, një figur e njohën, sepse mori pjesë në vrasjen e mbretit të Serbis, Obrenović, që ishte pro-austriak, dhe vranë të dhe vunë në fuqi. Karagjurgjevicin që ishte pro-rus, por ka bërë krime shumë të mëdha në Kosovë, por ke grupi oficerëve, dhe më tënë, si mbasë Leon Trotsky dhe Edidur Hamit, kur vranë mbretin, vranë mbretër eshën, dhe më tënë, i morën lëkurën mbretër eshës, copa-copa dhe mbanin për portofolit të tyre, aqë mizori ishin. Ishte kjo organizata Dora e Zez. Dhe ishin këta që kur vajtë në Kosovë më krimet të mërshme. Unë i kam të retuar të librim, i kam të retuar që më tënë aji genocid që është bërë ndaj popullit shqiptarë në Kosovë, në Makedoni, në Sanxhak, Shqipëri dhe në Janin, aji meriton që të bëhet një muze më parë kontarë. Të shpallën si genocid. Dhe me jam i shkoj në Mëcetin, të akojmë redikollën, dhe rënë dhe akord që në Shkodrë të bënë një mësimit përgjithshme për të pushtuar Shkodrën. Dhe mbreti Nikola ju thamë serbëve që ju të bënë një sulm demonstrativ në Bërdisë. Ne të sulmojmë, goditja kërësorë dhe jepe ta në Bardhaj dhe në Taraboshë. Damja Popoviqe dhe Martinoviqe kundërshtuan mbreti Nikolën dhe i thamë që nuk mund sulmojë në dy drejtime kërësore, atë në një. Për gjitha të shuara dhe akord. Ndërko, për kra ushtisë malazese, ishte një trup konsiderushën në malësorës, gati 10.000 vetë, e vresur në të Rizaj, që ishën për kra ushtisë malazese, ishte një divizion. Pra, divizioni me malësorë katolik, lufton dhe për kra ushtisë malazese dhe serbe që të pushton dhe Shkodrën. E ku të imbete Shkodra? Kërë dhe mërte? E mërte Malizi. Po që këta, që do të bërinë pasaj? Do ishën një shtetë me Malinezi? Nese, pa qartësit historikët shqiptarëve. Këto duhet thënë se e vërtet të këshu është. Dhe Hasan Rizaj Pasha hyrin bisedime me arkipeshkën e Shkodrës, katolikë, dhe i tha që unë jam bërë deklerat, më lodhi fillimi shtabin Osman, dhe i tha që unë do të amëroj Shkodrën për llogarit Shqipëris, jo Turqis. Për kraft kramurit Shqiptar, Turk, do ngrit kramurit Shqiptar në... Ndryshën nga Janina, që nuk pranoj të vendosë të shqiptarë. Dhe Shqiptarë, katolik janë dakord, për të angreta, për të angrit kramurit Shqiptarë. Nuk e ndrojme për logaritë Turqis. Dhe bizedoj me Arkipesh, një tha që ju do ndryrinë më autoritetin, të uaj që marësorë katolik, që janë përkravës e smarazetë të rikjen, e të asurmojmë bashkërisht,
ushtrinë malazise. Ne do të sulmojmë nga qyteti, juve nga krahët. Edhe nga Zëdërima, edhe nga Kopliku dhe të mërësit e tjera. Dhe u ra dakord këtë marrëdhënie. Me datën 30 janar 1913, Hasan Rizaj shkoi te shtëpia e Sati, që është zëvendësi i tij. Edhe ata kanë pas shtëpinë aty ku ai lulishte, te Universiteti Lëviz Garakuqi, 150 metra larg njëri tjetrit. Vajti te Sati dhe pin kafe dhe biseduan. Edhe e Sati tha, me një oficer të shoqëroi, tha, se luftës, tha, nuk i dihet. Hasan i shetrim, tha, jo, nuk kam nevojë, tha. Edhe doli. Kur vajti aty, dolën tre hije përpara dhe qelluan me push Mauser. Push Mauser, që në rezervisë shqiptar, Mauser. Dhe një e qëllot dy herë në këmë, një e kërra në tokë, i rëzuar, a i ndërë i pistoletën, po pati mundësi, dollën nga vrapë oficer nga dy shpia e Sati dhe shpia ti, e morën atë e qëllon të dhe shpia vetë atje, edhe një kirurg shumë i mirë, divizioni shkodur të kështë një svitar shumë të mirë, një kirurg nga Kolonia, e pa dhe i tha që ky nuk ka shpëtim. Atere, hyri në dhomë e Sati duke i përlotur, oficerët e shtabit filluan të bënin fjalë me të dhe i thanë ti oficerët turqë. Turqë dhe shqiptarë të shtab. Dhe i thanë doli nga shtëpia jote. Çam? Shqiptar. Shqiptar kishte edhe në shtabin e divizionit kishte edhe shqiptar. I thanë ai doli nga shtëpia jote. Ti e ke vrarë, i thanë. Ti ke gishtë. Atëherë ndryri Hasan Rizaj dhe tha, mos fitet më për mua, tha. Unë tha, po shpëtova, tha, dhe e si ballhapur, tha. Po vdiqja, do shkoj te krijuesi im atje lartë. Edhe ju, tha, do të mendoni vetëm për mbrojtur Shkodrën, qytetin. Edhe u shua sherrë, me gjithë se Sati, ky Hasani e kuptoj se kushe vrahu. Në ti dhe e punë. Dhe kushe ka vrarë? Osman Bali ka vrarë, ishte bodyguard i kryesor i Esat Toptanit. Është e vërtet. Osman Bali e vrahu atë, bashkë me dy rezervistë tjerë. Mbas ju vra, Hasan Rizaj ditë problemi kërë të komandonte. Tani, i takon të shefi shtabit që ta komandonte, sepse Esatja nuk ishte kulturë shtarake, ishte ofisër gjandarmarie, nuk mërë të vërë shumë nga anë shtarake, mirë po e kështë autoritet, edhe të rëndë dakord që të vazhdonte komandanti trupave shqiptare dhe turke dhe ishte Esatja dhe rëndë dakord. Esatja pa ditë që uvraj, ndërgoj një letër, në mjëtën përmbatje, komandës shërësisë serbe dhe komandës shërësisë malazie, duke të thënë që hajtë të bisedojmë për një armë pushim. Kjo letra, si pas një studiu si italian, dhe thoshte që aje konfirmoj se në fund farë të që komandant i korpës i Shkodrës e sa të pashtu tani. Dhe thoshte që Hasan Rizaj i vrar dhe unë jam komandanti, me mund të negocioni. I erdhi përgjigja nga malazie dhe nga serbe që ne kemi kohë që ju themë dorëzoni, nuk dorëzoni. Atëre, përgatitu për luftë. Sepse afrimi i trupave serbe dhe malazezit më dha, me ndonë që të amerin qytetin e këto. Pse të negocionin ata kur mund të amerin qytetin, luftë,